Plazhi i jugut pritet të jetë më i pastër nga mbeturinat këtë verë. Të paktën ky është qëllimi i aksionit të forcave të ushtrisë, që kanë zbarkuar në jug të vendit. 1300 ushtar kanë nisur pastrimin e rërës nga plazhi i Zvernecit deri në gjirin e Ksamilit në Sarand. Me moto "Shqipëria është e të, të gjithëve", kjo nismë synon që këtë sezon turistik ndotja e plazhit të jetë një problem më pak për pushuesit. Menduam që kjo zonë ishte më ndotura në pjesën e Vlorës, është një brez rreth 5 kilometra, brezërëre, por më problematike është pjesa pjullit sodës, e cila ka mbetje inerte dhe grumbuj mbetje shurbane. Pre datës një qërëshor për fajsues të agjensis komtare të bregdetit do të vendose në plajët kryesore të vendit. Pastrimi i bregdetit të jugut do të vijoj për 2 muaj me radhë edhe gjatë kohës së pushimeve të verës.